Hai te școim Dașa. Dașa, Dașa. Kjo është kohë e mirë për studim, mësim ose komunikim. Diçka në lidhje me këto fusha, më në fund po përfundon. Është kohë e mirë për të shitur diçka ose për të folur për bizneset të mundshme me miq. Në këtë kohë mund të lidheni me njerëz të ri ose të lidheni më fort me njerëz që keni njohur më parë dhe më në fund të ndiheni që keni gjetur njerëz tuaj. A keni gjetë në i ka? Për ai kop, asë nuk e ka ngu sigur. Sigur, sigur, asë nuk e ke një. E dita, burrat monin mend shikuset të dashura gra e të nderuara zonja, burri edhe pse ju këqyr në dritë synit, zdo me thonë që të ka një. Ti vërteto, mirë që o ka të nganë. Hajde. Demim. Këtë javë do t'jeni të shqetësuar për financat dhe parat tuaja, ose duke menduar shumë për to, ku po i harxhoni, pse po i harxhoni, ndoshta është koha për të marrë një borxh ose për të investuar në diçka të re. Gjithashtu është mirë të mendoni se në cilën dhunti ose talent tuaj ja vlen të investoni dhe ndoshta aty arrini të bëni para. Po dem, a di pse? Pse Demi është shtëpia 12 një eklips, kemi një eklips hanore kemi me datën 30. Që kam ndodh, është hana e plotë dhe eklips total i hanës, i cila ndodh në Bineq. Nëse ndodh në Bineq, atëherë për Demin është shtëpia 12. Dhe kështu që pak e prek Demin, në përgjithësi ndryshimet kanë më ndodh prej binakut e kënej. Binjakët. Tananam. Këtë javë do të shihni veten dhe botën tuaj në një dritë tjetër ose nga një perspektivë tjetër. Do t'i shihni gjërat ndryshe dhe kjo do të ndikoj mirë në lidhje tuaja me njerëz. Këtë javë komunikimi juaj me partnerin do t'jetë shumë i mirë, kështu që përdorni këtë kohë për të thënë gjëra që keni pritur t'i thëni për një kohë të gjatë. Na, unë e tregova që një eklips hanor ndodhë në Bineq, kështu që sa e që ka eklipse, të na, neve na bjen klapa. Është ai momenti, aha moment, kur i thojnë, është momenti kur na kuptojmë diçka. Edhe na bjen një farë klape, ose na qilet një dritare të cilën deri atëherë e kena pas që aty, po se kena pa, kështu që ta keni parasysh, universi i bën punë të mas mirin botë për neve, kështu që çka do që të ndodhë, është në të mirën tonë, ata mos e harroni kur. Nga forja, këtë javë do të keni dëshirë të tërhiqeni pak nga jeta juaj e përditshme, dhe të kërkoni paqe dhe qetësi. Mund të ndiheni më të lidhur me anën tuaj shpirtërore ose të interesoheni në gjëra si metafizika ose meditimi, pra ju jeni gati të shironi veten dhe të rriteni si karakter. Kjo kohë mund të jetë mjaft emocionale për ju, por kjo është një gjë e mirë. E kemi gaforën, gaforja është gjithmonë pak më e ndihshme kësaj radhe me metafizik. Interesant, dhe më thanë, ja, më përgjithësi është fundi vitit 2020, kemi thanë që ndryshime, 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 kena me pas dherin fund vitit, jo nuk keni harru që ka ju kam thanë, ju kam thanë që dherin fund 2020, na kena me pas të zgjedhëna shumë probleme, ose kena me pas qartë faktikisht rrugën ka e në të shku, edhe politikisht, po, edhe në biznis, po, edhe në dashuri, edhe në familje, se kja 2020 na ka bo një refresh kështë bashkë mirë. Apo nërë dhe bërim? Ja, mirë. Qërë në agrialica, si ju kemi pru, po parem të pak të në interesohme, si e nëse jo. Shumë ndryshime kena pas edhe në sferën politike, jo vetëm të na, po kena pas edhe në Balkan përgjithsi, kure pas që edhe Dodik ka hup zgjedhjet në Bosnje, thash, për i me ko ka... 2020 është ndryshim i madhë. Une e krejtë që ako mujtë me vrejtë ishtu ndryshime diri që ta shumë shohë që e femë na pi vreju këna që në të i ndryshu flokë drastikisht në qyra. Edhe janë të dopsu shumë njerës. Të dopsu? Mu po më dodhë ka e kondër të apranë e po trashën. E korona apëshe që nga boni, hajde. Luani, këtë javë do të ndjeni akoma më mirë se zakonisht në skenë ose në qendër të vëmendjes. Energjia juaj do t'jetë në gjitëse dhe do t'ndimoni të gjithë të janë në humor të mirë. Kjo kohë është e mirë për t'filluar romancat të reja ose thjesht të jeni kreativ në qëfar do mënyre dhe t'a përdorni atë kreativitet sepse do t'ju bëj të ndiheni mirë për vetën.
Oh, Luan, dashuran, ata Luanat janë dashuran. Koko, do me thone pas në mirë, kështu për me qenë qëndrë vë mendje së vë në skimë. Se e klipë juve ju bjen... Visë kësa jave. Këtë javë në vezë i bjenë, se na munohem i qdo erë. Po herë në vezë, herë s'na vezë. Luani do të mja majtë pas qyrën e pasër, atë bezbezën, edhe atë kërpën aferë të, non stop ja pastran pasqyrën që ajmi pa vetëm për ditë më bukur e më bukur e më bukur naçit. Ose mi pas në pasqyrë kësi me filtera si Snapchat-it. Për pasqyrë me filtera mos ja fshini plunin e keni jetë si blur. Në vazhdim e kemi Virgjëreshën. Këtë javë do ndodhë një ndryshim në jetën tuaj shtëpiake, ju do ndjeni një energji të re në hapësirën tuaj, ndoshta për rënëvoni ose për ndrëoni krejtësi shtëpin, nga nga tjetër mund të merni një lajmë të mirë në lidhje me shtëpin ose familjen tuaj, karriera juaj mund të duket jo premtuese në këtë ko, gjë që do ju bëjtë të mendoni se a jeni në rrugën e duhur. Virgjëresha. Virgjëresha këm gullë se është, janë punëtor, janë njerës të cilët nuk hekin dorë nga rutina ditore, në përgjësi analizojnë shumë edhe kritikojnë shumë, kështu që qa me po. Peshorja, këtë javë do të keni shumë pytje, mund të jeni duke dashur të zbuloni ose mësoni diçka të re, ose duke vënë në pytje studime tuja, ose vendimin tuaj në botë. Kjo është kohë e mirë. Vendin. Vendin, po vendimin, vendimin. Kjo është kohë e mirë që të shpërndani dijenimet të tjerë, që t'i kujtoni vetës pika tuaja të forta, është gjithashtu kohë e mirë për të shkruar ose për të lansuar një projekt që s'keni qenë sigurt kur ta lansoni. Peshorja është perfect number two, thojnë këta në anglisht. Peshorja është gjithmonë ma e mira për me qenë e dyta. Nuk e merë iniciativën e para, nuk i balansonë, i pëshonë senet shumë, i analizonë edhe është mjeshtre e komunikimit. Aty përfundonë, gjithë shka të ketë bojnë me mardhanjet, Peshorja është mjeshtri. A krepe. Ho, ho. Ngoni djem. Këtë javë djeli po ndryqon për financa tuaja, në këtë ko mund të keni një ofertë të re biznesore, të filonit pun të re ose të merë një lajme të mira në lidhje me financat, por duhet të keni kujdes në marjen e vendimeve dhe ndoshta të kërkoni një partner ose opinion të dytë, mundoni të mos ngutëni sa do ofër që tjetë afati. Mos ngutë një? Në biznes në kredit më është me morë, stashtë. Jo, e kena primen aspektet e mira shumë për financa akripat këta ditë, dheri në fund vitit e kajnë shumë mirë me punën financiare, kështu që të gjitha krepave, i thamë, puna marë djemë e qika, dhe dueni vetën edhe punoni se kajnë artë 5 minuta, dikur me fitu edhe akrepi. Kode. Mirë shumë, kur të fitonë akrepi, fitonë edhe Luani. Edhe fluta knashe, se si ka thonë financat, kja kur ka bo kja. Burin e ka akrep, qika. Shigjetari, kjo është javë e mirë për ju që të cilni balans dhe harmoni në lidhje tuaja me njerëzit. Mund të jeni duke filluar një lidhje të re romantike, duke e përfunduar një ose duke e ndryshuar dinamikën e një lidhje ekzistuese. Do tjetë ko transformuese për ju, kështu që duhet të mendoni se cilat janë ndryshimet që ju doni të shini në jetën tuaj. Duhet me kanë... Dishka pas ka me bo, ose me hek, ose me... Deshta me tregu se nëse flasim për binjakun, edhe për qëfar do sheje që flasim, duhet me jakëqyrë kone ka për balë. Binjaku a ka për balë shigjetarin. Dhe nëse diqka ka me ndodhë ndryshim të binjaku, atëherë gjithësi ajo ka me qenë edhe për shigjetarin, sepse ata dy shëja janë opozita një në tjetërës, ose e kundër ta një në tjetërës, kështu që gjithësi dë ndryshime edhe eklipsi hanor ka me ndiku edhe në shigjetar. Luani kone ka për bolë? Luani është 5, për bolë ka 11. Për bolë 12 shëjat i dënë për gjusë 6. I bjen t'i e ke ujorin. Ujorin. Dhe une e kam luanin. Do me thone se ndodh një ndryshim në ujorin. Po, përshë mundë se ti ndodh fizikisht e kjo ndodh shpirtrisht. Ose e kundër ta, nëse të kjo ndodh fizikisht e ti ndodh shpirtrisht. Vire. Kalzon. Ndryshama i sandë vitë. Britsjopin e kemi në bashdem.
Gjatë kësaj kohë, ju do të keni problem të fokusoheni në punë dhe dëshira juaj e vetme do të jetë të merrni pak kohë pushim dhe të relaksoheni në natyrë. Ju po ndjeni peshën e botës dhe kjo po ju bën që të hyni më thellë dhe të mendoni më shumë për botën tuaj shpirtërore, duke kërkuar aty pak qetësi pas kësaj kohe kaq të rëndë për juve. Briciopi, po ju dashka pak pushim bre. Le të pushojmë gjëna. Për i men janë njerës të cilë të vlen gjithmonë i pas në shoqëni, një briciap gjithmonë ka me qenë një shok i mirë, ka me qenë lojal, ka me qenë njerës për toke. Vërteta ka me pas një periud fështirë që tash, po universi bë balansë. Ka i nikë për jetës ju i vetëm ata njerës të cilë s'janë të nevojë shumë ma. Kështu që vazhdojmë. Go on. Ujore. Ha. Këtë javë do të kaloni kohë me njerës tri, dhe mund të bëni miqë tri. Është kohë e mirë që të cilni pak më shumë romancë në jetën tuaj dhe të heqni mure që keni vendosur rreth vetës. Në këtë aspekt, gjithashtu njerëzve rreth jush do t'ju duhet talenti dhe kreativiteti juaj, kështu që mundohoni t'i gjeni dhe t'i përdorni ato. A përsa, juve ju duhet talenti jam. Ja, neve na duhet ju me marë bagerin e mirëzu krej që ata mure që i keni bërë rrotull vetës. Seriozisht. Me nëzi i kena bujë. Mi thirë Dino Company, anë i kompani që i monë bagera që si. Ose nëse ndërtoni mure, bënë një me kësi, me këna ufë, ma ko lajvish, me një shkelë me qove. Ose na i dirë të vogë e gjithë mure mi alonë, dhe ashtu kishë bo. Hekni mure, ta dilin. Kartë koka kur, kena me pas nevoj, mi ndru standardet tona. Mas me qenë ma aqë fix në kërkesa tona, se kajnë me qenë tjetër ofertë. Mi ndru pak kërkesat. Hajt, provoj herë, nëraj. Hajt, se po provoj. Javën tjetër si ndruve. O kry. Edhe peshku në kam e ta përmohë. Peshko, pon. Këtë javë dhëtë keni shumë dritare të hapura, ku do që do ju duhet, por duhet keni optimizm që ta tregoni vetën. Gjithashtu një situatë në shtëpi që ju ka tensionuar për një kohë të gjatë, më në fund po e arrin kulminacionin dhe informacionet të papritura mund të zbulohen. Kjo kohë mund të jetë shumë emocionale për ju, por duhet të tregoni durim se marveshja është e mundër. Peshqit, ndrimtarët tonë edhe ata të cilët na mirë kuptojnë gjithmonë. Këta i përjetojnë pak ma shumë edhe ma thellë, i përjetojnë edhe trazirat emocionale edhe qka do që kajnë. Me gjithat, na kena zërë mi kuptu, ata neve na kuptojnë, kështu që qka do që tjetë të ndodhë me peshqit, na i duham shumë. Shumë, unë e mo të tjepër. Kusht do që më thot tash jam peshqit në horoskop me një farë njësie, kam ndryshë në dajtine. Ngrëpësi një farë zemre. Ama se cili shej ishtë interesant, se cili shej ka dashurin e vetë dhe unë i du të 12-it. Interesant, krejt të thuja se barabar i du. Unë e favorit i kam akrepat edhe peshqit. Pëm. Se i kam dytë në shpe, si munën e kam peshk, edhe për një me është e til vesh me imaginat ka një herë. Mas njëna në stëplip, gjithë 5 minuta, më thëtë, mama, më dëndë të mushëm? Ka nevoj.